dhe hap i rëndësishëm për zhvillimin e tërë rajonit, është të përshpejtojmë integrimin ekonomik dhe evropian në favor të qytetarëve dhe banorëve të Ballkanit Perëndimor. Të gjitha vendet nga Ballkani Perëndimor përfitojnë nga bashkëpunimi më i mirë rajonal, të fuqizohet ekonomia, përmirësohen marrëdhëniet ndërqindësore dhe përshpejton përafrimin drejt bashkimit evropian. Përpara shumë vitesh kemi filluar një proces të cilin i cili duhet të jetë mbështetje për këtë rrugëtim i ashtu quajtur procesi Berlinit që nga viti 2014 demonstrui se çfarë potenciali në bashkëpunimin e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor përfshihet. Dua përsëri të rimëkëmbim dhe të ringjallim këtë proces, është i rëndësishëm në avancimin e zbatimit të planit aksional për treg të përbashkët rajonal, i cili u miratua para 2 vitesh në Sofia, garantimi i 4 lirjeve qarkullimit të lirë të mallrave të udhëtarëve dhe kapitalit. Kjo është me rëndësi jashtëzakonisht të madhe për tërë rajonin, ndërsa sa i përket bashkëpunimit rajonal, ka një varkë shembuj të shumtë të cilët frymzojnë, këto janë programet për shkëmbim dhe projekte të ndryshme të zyres rajonale për bashkëpunim rinor, si dhe menjanimi i Ruamingut. Kjo për mua është theks për ato çka e përbën Bashkimin Evropian dhe shpresoj në intensifikimin e më të qeshëm të marrëdhënieve tona në favor të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, të gjithë Ballkanit Perëndimor dhe të Gjermanisë. Ju faleminderit edhe një herë për këtë ftesë miqësore.